Beogradi kërcënoi shqiptarët e Luginës së Preshevës për deklaratat rreth themelimit të bashkësisë së komunave shqiptare në Serbi. Në një miting parazgjedhor për zgjedhjet e së dielës të mbajtur në Medveç, ministri i punëve të jashtme të Serbisë paralajmëroi shqiptarët të respektojnë kushtetutën dhe të mos luajnë me zjarrin. I paralajmëroi ata që të shtunën në Preshevë të mos themelojnë ndonjë bashkësi paralele me atë që është në Kosovë. I paralajmëroi ata që të mos luajnë me zjarrin dhe të respektojnë rendin kushtetues të Republikës së Serbisë. Ajo që Serbia është për dialog, nuk do të thotë se është dobësuar. Përkundrazi, ajo është e fuqishme, më e fuqishme se 20 apo 30 vitet e fundit. Shefi i diplomacisë serbe kundërshtoi dhe deklaratat e kryeministrit shqiptar lidhur me pavarësinë e Kosovës. Sot kam dëgjuar se kryeministri shqiptar ka deklaruar se Serbia e ka njohur Kosovën me faktin që po bisedon në Bruksel. Kjo është gënjeshtër. Dua t'i them Shqipërisë dhe shqiptarëve që Serbia dëshiron marrëdhënie të mira në rajon dhe pakicës kombëtare shqiptare i garanton të drejta. Por Serbia nuk do të lejojë që dikush ta përul dhe të cënojë integritetin e saj territorial. Beogradi reagoi pas deklaratave të përfaqësuesve të shqiptarëve në Preshevë për krijimin e bashkësisë së komunave shqiptare në Serbi në modelin e të bashkimit të komunave serbe në Kosovë.